UÇK-ja jemi ne. Kush a trim e kush a djalë? Gjatë rrugëtimit tem ka qenë gjithë kam, do me thonë, në tre vena jam nalë, kum pushu ka 2 orë dhe kum vazhdu rrugën për Tiranë dhe sot më rriva në Tiranë për krahje çlirimtarëve tonë, që gjinden hap dhe pa akuzohen të pafajshëm, që 5 vjetë mahen para burgim. Kum dashtë në këtë formë unë me ardhë që më të regu që jena në gjendje na me bo edhe ma shumë për çlirimtarët tonë, edhe unë kum zgjedh qëtë formë, edhe besoj që është forma ma e qëllune, edhe besoj që edhe krejt populli shqiptar kur on pyetje për çlirimtar bujnë edhe ma shumë. Drejtësi nuk ka, ata akuzohen me aktakuza, ngarkohen me aktakuza të Serbisë. Bash drejtësi nuk ka në Hagë, do me thonë. Pa drejtësi për ju bëhet shumë, për ju shkelin drejta edhe të gjithat, do me thonë, që 5 vjetë më majtë para burgim, pa kur farë fakte, veç me fakte të Serbisë të rrejshme, kjo është pa drejtësi e madhe.